Mungesa e hapësirave publike është një problem i theksuar në qytetin bregdetar të Durrësit. Në mungesë të saj, qytetarët e shumtë janë të detyruar të rendin pas atyre pak mundësive të vetme që ekzistojnë në këtë qytet kaq shumë të rëndësishëm, jo vetëm për turizmin, por edhe për ekonominë shqiptare. Një hapësirë e tillë është bregdeti. Edhe pse përgjatë ditëve të fundit moti i karakterizuar nga reshjeshiu me intensitet të lartë nuk ka shërbyer shumë në favor të qytetarëve, përsëri ata nuk e kanë lënë pas shëtitjen e tyre. Jo vetëm fundjava pret edhe përcjell qytetarë të shumë që kalojnë kohën e lirë në këtë hapësirë, por në çdo ditë të javës grupmosha të ndryshme qëndrojnë për orë me radhë në këtë hapësirë të pafundme, duke filluar nga zona e njohur si Ura e Dajlanit deri në përfundim të kësaj vije bregdetare, e cila ka një shtrirje prej më shumë se 3 km. Moshat e treta janë ato të cilat mund t'i hasësh më shpesh në ditët e zakonshme të javës. Pa angazhime dhe me plot kohë të lirë, pensionistët në ditë me diell jo vetëm që shëtisin, por edhe argëtojnë niprit dhe mbesat e tyre, konsumojnë biseda të qeta me smish. Ata tregojnë për mikrofonin ton se kjo është periudha më ideale për të shfrytëzuar këtë hapësirë, pasi në muajt e verës, plazhet e mbushet nga turistë dhe për fat të keq nuk është më në shërbim të kësaj kategorie. Edhe pse dita e parë e javës një numër i konsideruar qytetarësh zgjodhën që një pjesë të kësaj dite ta shfrytëzonin buzdetit, aty ku qetësia mbi zotron. Unë e bëj për ditë këtë punë, dy herë në ditë. Çfarë të them atë, ka një, po çel shumë bukur dhe i bë mirë shnetit. Shumë gjona duam më mirë, po mastakatit. Ka nivel ka shteti, ka të bën, se e mira s'ka fut. Apeli i këtyre të fundit shkon për institucionet lokale që të investojnë më shumë në mirëmbajtjen e kësaj zone, duke siguruar edhe më shumë alternativa për kalimin e kohës së lirë në këto ambiente.